që nga fillimi i pushtimit rus informacioni për numrin e viktimave në Ukrainë ka qenë kontradiktor. Në një situatë të tillë shumë e vështirë të bëhet një verifikim i saktë të dhënave. Ukraina pretendon se mbi 15.000 ushtarak rus janë vrarë, ndërsa më 2 mars autoritetet ushtarake ruse thanë se kishin humbur 500 ushtar. BBC Russian ka kryer një hetim të detajuar duke konfirmuar emrat dhe gradat e 557 ushtarëve dhe oficerëve rus të vrarë në Ukrainë. Hetimi u bazua te të dhënat në media sociale dhe duke folur me të afërmit e tyre. Në kuadër të kërkimeve u zbulua se 15 nga 85 rajonet e Rusisë nuk kishin publikuar asnjë informacion për ushtarë lokal të vrarë në Ukrainë. Por në një zonë rajonin e Kemerovës në Siberi, BBC me ndihmën e banorëve që nuk donin të identifikoheshin, arriti të identifikoi varret e 7 ushtarëve. Disa orë pasi u publikua hetimi i BBC-s, autoritetet e Kemerovës njoftuan se 13 ushtarak ishin varrosur në rajon që nga fillimi i luftës. Por raportohet se ka shumë presion ndaj gazetarëve rus, të cilët po detyrohen të fshijnë çdo artikull që ka të bëjë me numrin e ushtarëve të vrarë. Një gazetar siberian i tha BBC-s, në nivelin e qeverisë rajonale të gjitha mediat janë udhëzuar të mos publikojnë asnjë të dhënë për humbjet në Ukrainë. Ka raste kur zyrtarët lokal ushtrojnë presion mbi të afërmit e viktimave duke i urdhëruar që të mos flasin. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.